Brut! Po të bërej tani në punë. Të ka për mua syri e mbëlsin dhe dashurin që më kishte një herë. Kas, mos u gënjen, se Brut i varë për luft ka me vetën, dhe dashuri haron t'i u shfaq miqve. U thuaj, Brut, e shef fytyrën tënde? Kam dëgjuar disa nga më të ndershmit përveç Cezarit të pavdekshëm. Të gjithë klasin e dëshirojnë Brutit i kishte qelur sytë. Në përse rëzi që po më prinë o kas, që po më shtyjnë thellë në shpirt të kërkoj atë që nuk e kam. Do të zbuloj modestërisht një anë të vetës sote që se di as ti vetë. Populli, kam frikë zgjellë Cezarin bret. Ti e frikte? Atër s'të pëlqen as pak kjo gjë. As pak, po prape dua fort Cezarin, po ka gjatë që më mbanë këtu, se dua më tepër nderin që qindruan vdekjes. Mark Bruti e Jules Cezarit. Shtu ka ty? Se e më riti t'ingllon më tepër. Të shkresi t'i bukur sa i ti. Po më shtyjnë kështu, e marrë pak vesh, po të lutem miqësisht më tutje mos më ndaj. Gëzohem që ke gjuhë e pafuqishme një zori Brutit të shkëndija zjarë. Cezar? Ky ka si mendove tepër. Pra është i rrezikshëm. Mos ja ki frikë. Është burr bujar dhe i ulë. Nuk është rrezikshëm. Nuk një njeri tjetër që duhet mbajtur më larg se ky ka si tha. Konspirat, natën ke turp të shfaqësh ballin e dyshim, kur është e lirë e liga. Po ditën ku të ta qesh një shpel, mjafterët për fytyrën tënë demonstruese. Më duket kemi ardhur tepër shpejt. Apo ta prishim prehjen? I ngritur isha, po njerëzit që ke pas, i njoh ajo. Po, cili do prej tyre, se cili po të nderon. Më jep një dorën që të gjithë. Dhe për vendimin të betomi. Jo, s'ka be! Në qofë si shka që pa forcë, ndahuni në qast, shtrihuni në shtratet vini. Le të vazhdoj i tirania shtypse, gjithsa të bini një nga një me radhë. Pra për çështje të dyshim bëjmë be, mos t'i ndym virtytin e planit ton, duke menduar se kjo çështje e vepër kërkon një be. Unë them se s'bën që Antoni, miki ngusht Jules Cezari të lije gjallë. Se një gjeroft e një mirësoft mjetet na sjell kokën rrotull. Pra për ta ndaluar këtë rrezik Antoni dhe Cezari le të bien bashkë. Te për qak desh duke mi kas. Po mjerisht, Cezari duhet të përqaket. Pra ta vrasim me guxim, po pa mëri. Ta presim si një gjellë perëndish, e jo ta qerim si ku pom qenësh. Kështu pra shpalim punën të domosdoshme, e jo të rryer. Kështu pra shfaqemi para syve të botës, dhe quhemi spastronës, e jo vrasës. Mos u mendo për Mark Antonin, si mik me Cezarin s'prish do të punë. Pasi t'ja presim kokën Jules Cezarit. Po unë prapja kam frikën. është mik me zemër i Cezarit. Kas! Mos të mendas pa. Nëse do Cezarin, çka të bën tjetër përveç të vritet e të vdes për të.
mbroni orët. Të shkojmë kra brut. Dhe ju omi që pëndavni tani. Kujtoni të gjithë që keni thënë. Miq, du puni të shkathët, buzëqeshur, qëllimin mos ta shpallim për mbi balë, po si aktor dhe të mbaj me gjallësi, që ndresë rëndësi. Toku dhe shpesh herë para vdekjes. Por trimi vdes vetëm një herë. Besoj se çudia më e madhe është se njerëzit ja kanë frikën vdekjes. Por e di se është fundi domosdoshëm dhe do të vijë kur ka për të ardhur. Dorëm të apus Cezar, po jo për lajk. Në gjujnë të bije edhe kasi. Largo! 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 Me këty o brut! Atëherë bjerë të do! Cezari lartë, ka që poshtë të shkrive, të gjitha triumfet në ka që pak të shkrive. Atëherë kanë të mirë, nuk e di zotrin, qëllime valë keni, kush tjetër ka për të pikuar gjak, e kush ka për të rarë. Për ty anë tanë, s'na kanë maj shpata. Me krah të hapur, pa fuqimërie, me zemra vllazërore po të presim, me dashuri, dërim dhe mirësi. Vetëm duro qërsa ta që të dojnë fakturën, që nga Afrika humbi kokën. Kas, më ndjerë, shmojun veti pare dhe shfaq se përse vram Jullë Cezarin. Sa për Antonin deklaroj që plet me lejën tonë. Nuk e di që do të mëzoj, por nuk më pëlqen. O, miq! Më dëgjoni! Dhe s'qojni mendjen që të mund të gjikoni më mirë. Në pas këtun do një mik me zemër të Cezarit. Ati i them që unë e tesha Cezarin, jo më pak se aji.
Qahi për Cezarin, se më deshte. Gëzohem, e nderoj se ishte trim, po e prava se ishte ambicios. Rav, Bruti! Rav! Rav! Të dashur qytetar, lërëni të shkoj dhe për hatrin tim, qëndroni bashkë me Antonin dhe ndëroni fjallën për lavdit e Cezarit që Mark Antonin ban me lejën tonë. O miq, unë vita varros e jo ta lavdoj Cezarin. E keqja që ka për çdo njeri i mbetet. Trimi brut, pas se Cezari ishte ambicios. Nëse ka qenë ashtu ishte faq shumë i rënd, dhe te për rënd e pagoj Cezari. Unë nuk dua që t'i shpoj zemra ta shumë sa të rëmbejnë dhe të ngriti krye. Njerë që bën këta kjo shumë të ndershëm, dhe nuk dua t'i damtoj ata. Më pari bëj dëm vetës se sa këtyre njerëzët të ndershëm. Si që dini që të gjithë, Bruti ishte engjëlli Cezarit. Ti Zot, vjeti vetë me shmallet e Cezarit. Kur e pa, që i goditin a i, atëherë, mos mirë njohja, më forë se çdo kratratori, e mundi dhe atë coktoj zemrën. Atëherë, si shngarkuar në gjak, në ratë Cezari madh. Dhe atëherë, unë me ju të gjithë bashkë ram, dhe na përmbyti tradhti e gjatë. Unë nuk dua që t'ju ndez zemra, dhe që të ngriti krye. Njerë që bën këta janë shumë të ndershëm, dhe me siguri se do t'ju shpjegojnë arsyet. Unë i ziu, s'kam as gojë, as kokë e as sy, dhe nuk di të flasë mjeshtri që t'i ndez gjaku në botës. Unë flasë veç të vërtetën. Por po t'isha unë e Bruti, dhe Bruti Anton, atëherë miq, Mark Antoni do t'i kish ndezur zemrat, dhe do t'i kish vënd çdo plagët të Cezarit nga një gjuhë që të ngrejtë edhe kurët për akmarrje. Gjakun, kërkojni, zjarë, dishini, mos leni asnjë tradtor të gjallë. Gjakun, kërkojni, dishini, mos leni asnjë tradtor të gjallë. Gjakun, kërkojni, dishini, mos leni asnjë tradtor të gjallë. Gjakun, kërkojni, dishini, mos leni asnjë tradtor të gjallë. Gjakun, kërkojni, dishini zjarë, mos leni asnjë tradtor të gjallë. Gjakun, kërkojni, dishini zjarë, mos leni asnjë tradtor të gjallë. Gjakun, kërkojni, mos leni asnjë tradtor të gjallë. Cezar! Pritani qet! Cezar! Cezar! Pritani qet!
mas me qysë zjarit sa vritën me.